këtu në kryeqytet. Ultramodern të supermarketshëm. As në ëndër nuk kishim parë dot një spital me këto kushte, dhe ky spital nuk ka asgjë më pak se sa spitalet më të mirë të Evropës. Besim e Lezi dhe si vëllezrit e gjeneratës ti i dhanë jetë një shëndetësie heroike, në kushtet më minimale, në një spital që s'kishte më shumë se sa pastërtin dhe mjetet e spitalet mesjetës në Francë, apo gjetë në ato pak qëndra zhvilluara të Europës aso kohë. Në këtë territor ku jemi sot, mungonte thuajse gjithçka nga çfarë kemi sot. Por nuk mungonte figura dhe përkushtimi i mjekut. Ndërsa sot nuk mungon thuajse asgjë nga çfarë nuk kishim dje, por fatkeqësisht jo gjithnjë figura dhe përkushtimi i mjekut janë në lartësinë e misionit që nis me betimin e Hipokratit. Dhe të mos jesh lartësinë e detyrës në shumë profesione të tjera është problem jo i vogël. Por të mos jesh lartësinë e detyrës në profesionin tuaj është më shumë se një problem i madh. Është një hall shumë i madh për njeriu kur me mjekun lidhet fati i shëndetit të tij. Por të kesh marrë diplomën dhe licencën e ushtrimit të këtij profesioni, dhe ta përdorësh uniformën më simbolike dhe më delikate të shoqërisë edhe të shtetit, njësoj si maskat e grabitqarëve të bankave, për të nxjerrë para me gjakun dhe me ilaçet e të smurve, është krim, jo thjesht kundër tyre, por kundër të gjithë njerëzimit. Koha e heronjve si Besim e Lezi ja ka lënë vendin një kohë tjetër, e dim këtë, e cila, ashtu si që jep këm shumë të shpejta fuqisë zhvillimit, jep dhe krah të reja edhe veseve të saj, duke e bërë individin shumë më të vetëdijshëm për të drejtat, por rëndom të pandjeshëm për detyrimet. Dhe në ndërkohën që në këtë dekadë fundit qeveria ka bërë për kushtet dhe për nevojat e profesionistëve të shëndetësisë, pa asnjë diskutim, më shumë sa që është bërë në shumë dekada të mbledhura bashkë, fatkeqësisht nuk mund thuhet dot se radhët e profesionistëve të shëndetësisë janë pastruar nga zullumqarët e shëndetit. Nuk mund thuhet dot se sistemi shëndetësor është çliruar nga kthehet e korrupsionit, dhe që të jemi të qartë, rrjeta e merimangave të onkologjikut ishte edhe më zi se sa korrupsioni i marrjes së parave për kundër shërbimit. Ishte e përsëris krim kundër të gjithë njerëzimit. Krim kundër njerëzores. Tani tri kërkosh sot heronjë si Besim e Lezi apo shokët e tij të armëve të asaj kohe, kur mjekët shkonin në luftë me shpata, ndërkohë që bota kishte shpikur raketat, nuk është misioni pamundur. Sepse po të mos ishin heronjët e kohës kur Shqipëria u përballë me pandeminë, disa prej cilve ishin kolegët tuaj këtu, në këtë qendër spitalore, dhe vdiqën në krye detyrës,
Numri shqiptarëve që ndruan jetë në kthetrat e atij armikut padukshëm do të kishte qenë ku e ku më i madh. Por nëse ju kujtohet, edhe në atë kohë paniku përmbar botën, mjaftoi ekspozimi një TJ-e. Ajo infermierja që u kërkonte lek të afërmëve të pacientëve të ngujuar në sanatorium, e cila i kishte kthyer ata njerëz që luftonin në shtrat me vdekjen në pengje të një babzie kriminale, për të prekur nervin më delikat të mbarë shoqërisë dhe për të ndezur një ndjenjë revolte ndaj të gjithë komunitetit mjekëve në atë kohë. Një tigje rrëzoi për tokë. Gjithë sakrificat deri dhe sublime të dhënjes jetës në krye të detyrës të atyre që në ndërkohë nuk shkonin më asë në shpi, duke qënë nëna të veshura me bluzën e mjekës apo me bluzën e infermierës, por rinin të mbuluar me ato kostumet speciale për t'i bërë dyzmet pacientëve që ishin në shtratin me sjetës dhe vdekjes. Dhe nuk ka se si tjetë ndryshë në fakt, dhe nuk ka pastaj asë si të shpëtojnë dhe autoritetet shtetërore nga shigjeda dhe mblefit që është krejt legjitim të njerëzve të prekur aty ku së mban dot njeriu në abuzimi kriminal i disa bluzat barda të onkologjikut. E mirë kuptushme në dhimin e vetë edhe klithma për pushkatim e cila shfaqet tek tuk dhe jam i bindur që e keni vënë re dhe ju në rrjetet sociale, pavarësisht se lavdi Zotit nuk jetojmë më në kohën e pushkatimeve, normale që në këtë dhimbje krejt njerëzore për viktimat e ati abuzimi monstruos edhe kërkesa e përsëritur në përreshta dhe komendeve për dorëheqjen e Ministrës Shëndetësisë, të zakonshme pastaj ato akuza dhe sajesat e bashkangjitura me to, nga anë atyre që në shpirtin katran dhe në mëndjen sahan, i gëzohen këtyre rasteve për atë lojën e përditshme me nervet e njerëzve që me këtë rast mund të angrehen në kulme të reja, duke arritur deri në atë fabrikimin kriminal të historisë kobaltit. Ajo është kriminale, krim më vete, të mbështetur si përdit edhe nga pompat e kanaleve të ujave të zeza mediatike. Por, çka më takon mua dhe çka u takon të gjitha tyre që janë dhe këtu një pjesë e madhe, si pas shkallës përgjegjësisë, dhe që kanë një rol institucional për të luajtur në mbarvajtjen e punës së shërbimit shëndetësor, dhe në ecurin e reformave dhe të masave për transformimin e sistemi shëndetësisë, është adresimi sistemik i problematikave. I problematikave të ditura që janë adresuar dhe vazhdojnë të adresohen hap pas hapi, apo i atyre problematikave befasuese si kjo e ditëve të fundit, dhe jo reagimi emocional me pushkatim imaginar apo me dorëheqje iracionale. Dhe mbi të gjitha është identifikimi brenda kuadrit të kësaj problematike i masave që do të ndikojnë në rritjen e përgjegjësisë individuale
dhe të vedijes kolektive të bluzave të bardha në sektorin publik, ku të drejtat që ju asnjëherë nuk muroni të kërkoni, shkojnë bashkë me detyrimet, dhe ku detyrimet duhet garantohen jo vetëm nga ndërgjegja e individve, po dhe nga forcimi i vazhdueshëm i sistemit të funksionimit të sektorit. Drejtësia e bëri edhe një herë punën e vet. Dhe kjo është e mira e vetme asaj të keqe e tronditse që dolim pa me atë shëmtinë e tmeshme, gjë për cilën unë i përgëzoi prokurorët dhe u bëj thirrje gjykatësve që të mos lejojnë që relativizimin dhe banalizimin e asaj veprimtarie kriminale, siç fatkeqësisht ka ndodhur jo një herë në të kaluarën, kur gjykatës të caktuar e kanë ngrënë turpin me rryshfet dhe kanë nxjerrë të lirë edhe vrasës që duhet ishin brenda sot e gjithë ditën. Ndërsa ne duhet dhe do të vazhdojmë punën tonë, jo vetëm me masat që i paralajmëroi pak më parë Ministria e Shëndetësisë. Ndryshimet e propozuara nga grupi i punës në Ministrinë e Shëndetësisë, i ngritur më një herë pasi morëm dieni për veprimtarinë e grupit keqbërës tek onkologjiku, janë hapa të duhur në drejtimin e duhur. Historia e shefave të departamenteve dhe e drejtuesve të spitaleve që i shërbejnë edhe sistemi publik dhe kanë në pron apo janë në punë edhe në shërbimin në sistemi privat, është një histori që e dim shumë mirë nga vjen. Vjen nga vetë historia e kalimit nga një sistem shëndetësor i centralizuar, i të shkuas një sistem shëndetësor ku hyri në mes kapitalizm dhe nga mungesa e çdo kapaciteti dhe çdo baze për të ndërtuar një sistem autonomie spitalore që i garanton të gjithë profesionistëve, të gjithë mjekëve profesionistë, që të mund të shpërblehen për te tavaneve të njëjta të pagave në bazë performancës tyre. Ne do të angazhojmë shumë shpejt edhe një grup menaxherësh të huaj të strukturave spitalore publike për të asistuar nga afër drejtuesën e re të QSUT-s dhe drejtuesit e tjerë të spitaleve të kësaj qendre në mënyrë që të garantojmë sa më mirë edhe hapjen së shpejti të kapitullit të shumë pritur edhe të domosdoshëm të autonomisë spitalore që kjo qendër do duhet ta ketë dhe që kësaj qendre do duhet i japë të gjithë fleksibilitetin për t'i shpërblyer profesionistët e vetë si pas meritës, jo më thjesht me ato tavanet e njëta. Por, jam këtu sot edhe për të thënë që veprimtaria kriminale e atij grupi keqbërësish, njësoj si historia e paharrueshme e Tigjes, nuk e hedh dot kurse si poshtë për pjekjen tonë të palëkundur, të pandalur, për ta shndruar sistemin shëndetësor nga ngrehira e rënuar ku e gjetëm dhe ku ju e përjetonit pjesa më me eksperiencë e juaj, e përjetonit për ditë kur vinit këtu, në një sistem shërbimesh funksionale
Përkundrazi, kjo që ndodh në këto momente na bën edhe më të vetëdijshëm për gjërat që duhen bërë akoma, por nëse ka një shembull kuptim plot të gjithë kësaj përpjekje, është kantieri i transformimit ndërmjetësor të QSUT-s në dekadën e fundit, u një vatër rrezikshme infeksioni si ajo për cilën jemi mbledhur sot, apo me gjas larg qoft ndonjë tjetër e fshehur gjet në gjithë këtë territor të madh ku 3500 persona vinë këtu çdo mëngjes dhe shërbejnë këtu 24 orë, nuk mund dot të shihen me filtrin e erët të këtyre individve. Atje ku 10 vjet më parë kishim një kompleks spitalor që dergjej si i smuri më i pashpres i Tiranës, që ishte vetë mishërimi i gjithë problemet madhore të rënimit shërbimit publik shëndetësor, ne kemi sot një qendër spitalore universitare funksionale, e cila ka pa diskutim ende një sër boshllëqesh për të mbushur dhe ka pa diskutim ende probleme të mëdha dhe të vogla për të zgjidhur. Por nuk është qëllimi im sot që të fokusohem tek ndërhyrja masive 10 vitet fundit për transformimin e kësaj qendre. Por ama kthimi i kokës pas në kohën kur aparaturat dhe pajisje mjekësore mungonin thuajse krejt, kur barnat nuk e mbërinin pragun e farmacisë, që ishte katandisur në një magazin Bosch, kur ky spitali ishte i pushtuar i gjithi nga një treg mallra shumice në të gjitha hapësirat mes godinave dhe mjediset e brëndshme dukesh si ato stacionet e vjetra ku njerëzit prisin trenin mes Rumujës, mes Pislloku, deri me bicikleta futeshin në për korridore. Na duhet ky kthim koke për të kuptuar se e gjithë puna kolosale e kësaj dekade, fal investimit të taksave të shqiptarëve për shëndetin e tyre, kërkon mbrapsht nga ju dhe nga askush tjetër përmes sa i qëndre një shërbim të denjë në çdo komponentë saj. Vetëm këtu janë investuar në totalin e vetë 100 milion euro në këto vite, dhe sot pagat tuaja janë shumë më të larta sa ishin, ndërsa kushtet e punës suaj janë pakrahasimisht më të mira. Sot ju keni një spital të ri qendror të smundjeve brendshme, ndërtuar nga themelet me 345 shtretër, me një staf prej 612 mjekësh, infermierësh, teknikësh, koordinatorësh, me pajisje të reja për 14 shërbime klinike, si dhe shërbim urgjence polivalente, imazheri dhe mjekësinë nukleare, së bashku me gjithë njësinë moderne të rehabilitimit fizik. Në spitalin e ri kirurgjikal Frederik Shiroka me 120 shtretër, 7 sala operatore, reanimacion të dedikuar, janë shërbyer 30.000 pacientë dhe është zvogluar me dyherë ditë qëndrimi. Instrumentet e reja, sterilizimi i tyre, veshjet një përdorimshe, sterilizimi i salës operacioni në fund çdo dite, janë të tëra risi që i kanë ulur ndjeshëm infeksionet spitalore, e kanë bërë jetën tuaj profesionale shumë kuptim plot. Kanë shkurtuar kohën e operacioneve, kanë përmirësuar trajtimet kirurgjikale pa diskutim, dhe e kanë rritur numër e ndërhyrje në 25.000 në vit. Spitali i ri pediatrik me një urgjensë të re pediatrike, me reanimacion pediatrik, me struktura si pas moshave, me blok operator, me tre sala, me mjedise cilësore, para dhe postoperatore, ka ofruar 130.000 shërbime për pacientët e vegjel.
Qendrën e konsultave ambulatore me kushtet optimale për pritjen dhe trajtimin sa më dinjitos pacientëve me një shërbim, me një sistem rezervimi online dhe telefonik për planifikimin që lehtëson ndjeshëm aksesin në shërbimin ambulator, sot tani më e përdorin të gjithë dhe ja kanë parë edhe dobin. Spitalin e ri infektiv me kapacitet 118 shtrëdhër, dy fish kapacitetet reanimacionit dhe shërbimit urgjencës. Spitalin e ri pediatrisë përgjithshme me 120 shtrëdhër, që është drejt përfundimit për të garantuar shërbime cilësore për të gjithë ata komponentë që mbulon. Po përfundon ndërtimi i spitalit ditor me 60 shtrëdhër, me një strukturë të re për hemodializën, toksikologjin, hematologjin dhe smundjet tjera që trajtohen ambulatorisht. Do të përfundoj ndërtimi i spitalit angiologjisë kardiologjisë me kapacitet prej 80 shtrëdhër, tre sala operatore ku pritet kryen 2000 ndërhyrje në vit. Tani të gjitha këto janë bërë me paratë atyre njerëzve që vinë të kërkojnë këtu për kujdesjen tuaj. Nuk janë bërë me paratë tuaja, nuk janë bërë me paratë e mia, janë bërë me paratë e atyre që vinë këtu tek ju për ndihmën tuaj dhe me paratë atyre që i sjellin familjarët e tyre këtu në dorën tuaj. Ata që vinë këtu për të vizituar apo për të shtruar, e kam bërë të tyren për ju. Të gjitha këto janë të tyre. Pa ata, do ishit akoma te ka i pazari që përmënda më lartë dhe që ju, pjesa më e madhe këtu, e keni jetuar me vitet tëra të poshtruar në çdo lloj merite profesionale dhe e keni mbajtur këtë spital, e keni mbajtur të qëndër vetëm me atë frymën e trashëguar nga Besim Elezi dhe nga profesorët tuaj. Sot është ndryshe. Ata, pacientët, njerëzit e tyre, bashkë me të gjithë shqiptarët që paguajnë taksa, kanë bërë që pagat tuaja të jenë shumë më mirë se dje. Dhe nesër të jenë më mirë se sot. Kush e harron këtë dhe ka bluzën e bardhë, hyn në gjunat madh edhe kur s'ka durimin të sillet si shërbëtor i atyre që zën krevatin në spitalet e kësaj qendre nga halli. Si shërbëtor. Në momentin kur ata hyn këtu janë familjarët tuaj. Ju jeni shërbëtorët e tyre. Ndërsa pastaj kush shfaqet si ata torturusit e pa shpirt të onkologjikut, nuk meriton vetëm ndëshkimin pa tolerancë drejtësisë, po ndër meriton ndëshkimin pa mëshirë të Zotit lartë në qenë. Ndryshe nga deri 10 vite më parë, kur pacientët me infarkt referoheshin direkt pas një minut pritje në spitalet private, falë investimit të duhur të parave të popullit shqiptar në sistemin e urgjencës kardiake, nuk mungon praktikisht asgjë. Dhe 5000 jetë janë shpëtuar në atë spital. 5000 jetë e janë shpëtuar nga mjekët e atij spital. Por ama mjaftojnë 5 maskarenj të fshehur në radhët tue, si ato meri mangat e onkologjikut, që gjithë shkat mbulohet nga hije e dyshimit, dhe që përkushtimi dhe profesionalizmi i trupës tuaj të goditet nga i dalgë revolte që është legjitime e një popullit tërë. Prandaj, unë uroj, shpresoj,
që asnjë nga ju të mos e harrojë për jetimin e të mërshëm të këtyre ditëve krejtësisht të pa merituar. Dhe cënimin e dignitetit të secilit dhe të bluzës bardhë. Janë një sër njësish në këtë spital, që kanë bërë volume shumë më do me thënë se sa deri disa vite më parë. Por, 2000 pacientë shërbyer në njësinë e trajtimit të urgjencave cerebrovaskulare 24 orë 7 ditë. 2600 pacientë të tjerë të mbuluar me gjithë gamën e smundjeve onkologjike në njësinë e radioterapisë. E pastaj, mira të tjerë, si pas gjithë detyrave të ndara, nuk bëjnë lajmë, janë e përditshme a juve, është e përditshme a juve tek dera e pavionit, kur ata që qohen këmë dhe shërohen, ju falenderojnë dhe ikin shpi. Po ai nuk është lajmë. Ai është detyra e përditshme. Dhe të gjitha këto rëzohen, siç rëzohet perceptimi për ilaçet në këtë spital, ku kushtet për ruajtjen e cilësisë dhe menaxhimin e barna, falë investimit që është bërë atje në infrastrukturë për zinxhirin ftohës, për preparatorin qendror të depos, qendrorët farmacisë, janë njësoj si në spitalet më të mira të Europës. Kur ekipi i Pfizerit ka parë depon, nuk i besoi që ishte në Shqipëri. Buxheti total i barnave për të trajtuar smundjet tumorale që janë më të shtrenjtat në trajtim, është trefishuar. Ka shkuar në 30 milion euro në vit dhe ka bërë të mundur zgjerimin e protokollit mjekimit për smundje onkologjike. Për para sa të hyja këtu, më kujtoj një nga profesorët Herceptinën. Dhe sot ma thasë, s'kishim pasur rast. Pastaj në momentet vështira, thua një gjërat më let, më bandë të mëndë dhe ku e kisha thënë historinë e receptinës në mirë ditë, ma kujtoj dhe mua, e tha, të gjithë kemi i qeshur dhe kemi mendur e fute kotë, që do fute e receptinës, sepse receptina është te dhe shtrejnë. Dhe receptina është pjesë. Por, e përsëris, a ka pa drejtësi më të madhe për gjithë ju që për babzin dhe për rrugaçërinë e një grushti individësh, si ata që i hodhën njëllë gjithë bluzave tuaja, e disa kanë bërë mirë që se kanë veshur se të paktën duken sikur se janë mjek në të moment. Ju sot shiheni jo si shërbëtor që duhet nderuar si pas me, po si një kategori e të redyshuar nga një popull i lënduar në shpirt prej sjelljes kriminale të atyre individëve. Pa tjetër që përgjegjësia e tyre është individuale. Ata duhet ta mbajnë deri në fund para ligjit dhe para Zotit, dhënë Zoti. Por përgjegjësia juaj që drejtoni struktura dhe nën struktura në këtë kompleks spitalor është të reagoni, të vigjiloni, të kujdeseni posaçërisht
për funksionimin e përditshëm, të përorshëm, të përminutshëm të strukturës dhe apo në strukturës që keni në hyqëm dhe për të shtyrë çdo hap reformimin hap pas hapi të këtij institucioni. Duke ushqyer pa pushim frymën e humanizmit në çdo skuadër që sutës. Takimi për para se të vijë këtu me skuadrën e onkologjikut ishte mbreslënës. Mbreslënës në kuptimin negativ për rënimin psikologjik dhe moral të gjithëve, që është e natyrshme, sepse janë më afër nga gjithë atyre merimangave, por edhe për faktin që mungon akoma dhe shpresoj tjetë efekt i traumës, dhe dia se çka është në lojën tonë, është shumë më madhe se egot individuale dhe se çfarë do qoftë që mund t'jetë arsye për të pasur opinione ndryshme për mënyrën se si duhet funksionoj spitali onkologjik. Është shumë më madhe. Nuk po vazhdoj më gjatë që të përmend gjërat që ju janë vënë dispozicion. Por, me gjitha të, nuk rrit dot se erdi tek skanerat, tek rezonanca, tek angiografat e me radhë, pa ju thë një gjë, që një person me emër, diku në një vënd të zhvilluar të Europës, nuk e besonte që rezonanca këtu në këtë spital bëhet në një afat, në afatin që bëhet. Nuk e beson. Dhe priset bënde rezonancën atje. Dhe ka ardhur ka bërë këtu. Ndërkohë që e mbani mend gjithë shumë mirë që për të bërë rezonancë dikur duhet shkoje te rruga e Rogozhinës, se s'po them eksakt qytetin që kishte emrin rruga, e të prisje, sikur po takoje priftin për të rrëfyre për herë të parë dhe të fundit një jetë. Janë shërbyer në këtë qendër 120.000 pacientë. Mesatarisht në vit është rianritur me 50% ekzaminimet imazhjerike dhe është ulur me 50% ditë qëndrimi në spital. Këto janë gjëra që të bëjnë që të duash të ulërasësh kur shef kafsh si ata që lemerisën dynjan me çfarë kanë bërë edhe me si e kuptonin misionin, ose si nuk e kuptonin misionin. 350.000 shërbime ambulatore, 365 ditë ka viti, 350.000 shërbime ambulatore janë bërë në QSUT, nga 100.000 që bëheshin, ashtu si bëheshin, me ato kushte që bëheshin, me skausit dhe me zgjidhje mangësive ulërisë që ju dini më mirë se unë, deri dekadën e mëparshme. Këtu në këtë qendër spitalore janë kryer 1.8 milion analiza laboratorike të certifikuara me standarde të cilësisë. Dhe me një gamë analizash dyfishuar. Tani, edhe për analizat vi prapë tek e njëta bisedë. Kemi qenë bashkë këtu
kur problemi analizave ishte problemi madh, sepse shumë nga analizat duhet shkojnë t'i bënin në për sot, që SUT-ja ka një laborator analizash ultramodern dhe bën një gamë që se bën askush tjetër. Shumë rregull gjitha këto, po janë punë qeverisë me paratë e shqiptarëve. Ndërkohë që qeveria nuk punon në pavione, në spital. Ministria nuk vjen këtu të veshë bluzën dhe t'ju tregoj ju se si duhet sillesh me njeriun, se si duhet bësh këtë, se si duhet bësh këto, nuk i bëjmë dot ne, nuk i bën dot askush tjetër, përveç jush dhe skuadrave tuaj të shërbimit, dhe jeni ju dhe askush tjetër që e përcaktoni nivelin e cilësisë së shërbimeve, jo thjesht nga pikpamja profesionale në aspektin e ndërhyrjes efikase, po nga pikpamja humane, nga pikpamja e të bërit njerëzve të ndjehen ashtu siç duhet ndjehen në çdo moment nga të gjithë. Sepse unë personalisht kam qenë pacienti juaj për 2 apo 3 ditë. Dhe megjithse lëvizja me vështirësi, përpiqesha të kuptoja çfarë ndodhte për te asaj zonës ku isha vetë. Dhe kam dalë jashtëzakonisht i mbresuar nga gjithë shërbimi i atyre vajzave të reja infermierë. Se mjekët s'po i diskutoj, se po diskutoj, do thonë, e po t'kan shërbyer ty, se ti... Sepse një profesionist kuptohet shumë mirë se di apo s'di ta bëj një gjë, dhe sa do servil tjetë, nuk e bëndot sjeljen. Nuk e bëndot sjeljen e dur profesionale me tjetrin, nëse nuk dita bëj. Dhe ato vajza janë thesar i këti spitali, dhe jam i bindur që shumita për tyre janë ashtu. Por, pikërisht, sepse në fund të ditës kjo është në radh të parë një çështje empatie. Pastaj të gjitha të tjera, niveli i empatisë lësh shumë për dëshëruar në tërsi, në sistemin tonë shëndetësor. Dhe duke qënë se përmënda disa herë profesor Besimelezi, duhet i rikthehem ati dhe atyre të tjerve që janë dhe idhuj tuaj, që armën më të jashtëzakonshme kishin empatin. Në mbyllje, gjatë saj dekade, pagat janë dyfishuar. Dhe nëse sot mbi 3.000 punojës të qëzëtës ka një pak shumë më të mirë, dhe mjekët specialist marri 120% më shumë, për sëri ju ludem, mos e harroni për asnjë moment, ato para janë parat e atyre që vinë këtu për të marrë shërbim. Dhe të familjarëve të tyre, dhe të gjithë shqiptarëve që mos paqin kur nevojë, po që do kenë nevojë për shërbim. Janë parat e tyre që i paguajnë pagat tuaja. Ashtu sikundër janë parat e tyre që paguajnë të gjitha investimet. Janë parat e tyre që paguajnë dhe të gjitha ato që ne kemi bërë dhe do vazhdojmë të bëjmë për rritjen e kapaciteteve të stafit. Tani, përfitimi i kartës së autonomisë menaxheriale nga që SUT-ja është hapi para fundit për para mbylljes së gjithë ciklit dhe marrjes së autonomisë. Dhe autonomia do tjetë
faza e re, kur shumë gjëra do të vijnë në vend, dhe kur ato masat që do të merren brenda korrikut që i paraqen ministria dhe që do të kenë gjoba shumë kuptim plota, përveç se do të shkojnë deri në pezullim për gjithë jetën të profesionit mjekut, do të jenë në ligj akoma, po nuk do duhen më. Nuk do duhen më, sepse ky do të jetë spitali juaj, edhe për pagën, edhe për mbi pagën. Kush do të jetë më i zoti, do të marrë më shumë. Kush do të bëjë më shumë shërbim, do të marrë më shumë. Siç ndodh në vendet ku e kemi parë këtë dhe ku ju e keni parë dhe ku në mënyrë të vazhdueshme keni këmbgulur që duhet shkojmë atje me drejtë. Sot mund të duket komplet jashtë kontekstit, por unë kam shumë besim tek fuqia profesionale e kësaj trupe. Aty ku mua fillon besimi më lëkundet, është fuqia morale e kësaj trupe dhe kapaciteti për të bërë një ekstra sforco si frymë e përgjithshme, jo thjesht si kapacitet individual i një pjese, po si frymë e përgjithshme për ta normuar empatin, për ta normuar fjalën e mirë, për ta normuar atë gjën që ndukje është krejtë e parëndësishme, po që bën të gjithë diferencën. Respektin për njeri unë që ka nevoj dhe që është nduar dhe tua. Mendoj që kjo që ndodhi nuk duhet kështë ndodhur, por tash është një keqe e madhe që duhet kuptuar se çfarë të mirash duhet prodhoj. Nuk kam besim në sidomos të gata që kanë shumë për t'i dhënë nga eksperienca e tyre më të rinjve, aspektin profesional, por kam shumë besim të më të rinjt për të ndërtuar një kulturë empatie. Nuk kushton asgjë. Fare. Fare. Ky spital quhet Nën Tereza. Natyrisht nuk po kërkoj që ju të bëheni si ajo, por po kërkoj që të mos harroni që ky spital ka emrin Nën Tereza. Edhe i ka një arsye pse ka. Dhe mos harroni që çfarëdo që do të jepni ju nga shpirti juaj këtu, do të jetë investim i madh për këtë vend të fëmijëve tuaj. E bëni për fëmijët tuaj çdo investim në fjalën e mirë, në kujdesin dhe në buzëqeshjen për ata njerëz që ju shohin si Zotin, sepse janë të shtrirë në krevatin e smundjes. Shumë faleminderit dhe me shumë respekt për të gjitha ata ndër ju dhe për të gjithë mjekët që nuk i përkasin ati kancerin që quhet korrupsion dhe që ka tumoret e veta në për sistemin e shëndetësisë, siç pam tumorin që u shkull në spitalin onkologjik.
faljen, kam dhe një gjë në fund. Më krijoi përshtypja që ishte si një rastësi që erdhi edhe si një mesazh. Mora një mesazh nga një vajzë e cila e ka pasur maman në onkologjik dhe ka mbaruar biologji molekulare, masterin shkencor, dhe më shkruajti që unë kam të gjithë dëshirën dhe vullnetin që në rast se më krijohet mundësia të bashkohem skuadrës onkologjikut. Inesa, për një përshëndetje të gjithëve, se ka nevojë të shohin një pozitivitet, nuk ka nevojë të flasë një përshëndetje, se e di që ke emocione, se më ta aman dhe mos flasë se kam shumë emocione. Atëherë përshëndetje të gjithëve, unë jam Inesa Mema, dhe kam mbaruar për biologji molekulare, masterin shkencor në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Si që tha zoti kryeministër, ne luftën me e kemi filluar që në vitin 2011 me maman time, e cila u diagnostifikuar me tumor gjiri të shkallës së dytë malinj, por me mbështetjen shumë të madhe të onkologjiku dhe të gjithë stafit, me në krye doktor Artan Bodecin, që na gjendur shumë afër. Si dhe sot, ne vazhdojmë të kurohemi dhe të jemi në gjendje shumë të mirë shëndetësore dhe të themi që e kemi fituar dhe atë luftë. Kështu që unë falenderoj të gjithë stafin, sepse them me plot gojën që më kanë dhuruar një jetë të dytë. Faleminderit. Tani Inesa ka dhe vërejtje për mënyrën se si duhet bërë më mirë puna, që ti themi të gjitha, por realisht mu duk si një bulës oksigeni në një moment pa oksigen për këtë situatë onkologjikut, edhe jam i bindur që do ta prisni në stafin tuaj dhe do ta integroni, dhe kam shumë besim që prania e saj do t'ju bëj që t'jeni më empatik, jo me pacientët, për më njëri tjetrin në radhë parë. Faleminderit.